Kur Shkëlqimcani refuzoi të bënte letrat e aferës së shekullit me biznesin privat të fabrikave të djegjes së plehrave, ngritur me parat publike, Edi Rama e shkarkoi si ministër financash duke zvendësuar me Arben Ahmetin. Lëvizjet e para për aferën me kosto 400 milion euro kanë nisur që në fillim të vitit 2014. Shkëlqimcani ishte penges. Në vend të Canit, Rama solli Arben Ahmetin, i njohur edhe si tigri fluturues me një provojë 20 vjeçare në vjedhje dhe korrupsion. Ahmeta i nisi me njëherë përgatitjen e letrave. Biznesi do të kalonte formalisht në emrin e klientit të tij, Claude Mërtiri. Ky fundit ishte në makinë me Arben Ahmetin kur u aksidentua në Kumanov. Mërtiri është përfshirë në afera ndërkombëtare deri në Zimbabwe, ndërsa si shoqërues me vete merrte Gert Bogdanin. Nga një skandal në pastrimin e 60 milion eurove në Zimbabwe, mes Mërtirit dhe presidentit të Zimbabwe u arrestuan shumë zyrtar. Deri kur dolën faktet se Claude Mërtiri ndodhi në makinë me Ahmetin, ky fundit e kishte mbajtur të fshehtë lidhjen. Kur u pyet mbrëm se çfarë lidhje kishte me Mërtirin, Ahmeta i tha se ka udhëtuar me makinë me 500 biznesmen dhe oligark për të relativizuar lidhjet me Mërtirin. Ahmetaj po tenton ta paraqes lidhjen e korrupsionit me Mërtirin si një lidhje rutinë me biznesmenët për t'i shpëtuar ndryshkimit nga SPAK. Jam në makinë, kam qenë dhe do jem në makinë me të paktën 500 biznesmen. Personi që përmendin nuk është kontraktor dhe unë nuk bëj procedurë. Por më tepër nuk kam qenë ministër kur jam aksidentuar, tha Ahmetaj i nervozuar. Në rrethet politike dhe mediatike flitet se arrestimi i Ahmetajt është çështje ditësh. Kjo duket edhe nga lëvizjet e Ahmetajt, i cili po përpiqet të krijojë një alibi për t'u justifikuar para SPAK-ut lidhjen me mafiozin ndërkombëtar Claude Mërtiri, tek i cili kupola politike ka kaluar biznesin e inceneratorëve, biznes i cili është ngritur me paratë e shqiptarëve. Por Arben Ahmetaj e ka të vështirë të shpëtojë vetëm nëse SPAK bëhet si Adriatic Lalla dhe Petrit Fusha. Dosjen penale për Arben Ahmetajn e ka përgatitur Kontrolli i Lartë i Shtetit, i cili ka nxjerrë të gjitha shkeljet që nga mungesa e tenderit deri te veprimet korruptive për të vjedhur parat publike. Dosja është pasuar me investigime mediatike që kanë nxjerrë në pa edhe lidhjet e Ahmetajt me Mërtirin dhe personazhe të tjerë të implikuar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.